Jemi në fshatin në Moshtesht, të të familja së datë Hamitit. Kemi armi adhon qelësat e shtëpisëre. Ashtë bashortja së datët, me neve kretari, kretar që qelësat. Falendit shumë, Alil, që dhëmë për japë bashortja së datët. Bënë bismillah që le dhe. Falimin shumë për juve. Mira, shil, veç hinë me kom djathë, hajde, bismillah. Jemi në konakun e rritë e familjes Hamiti këtu në fshatin në Moshtesht në komunës e Suharekës. Këtu e në pamje të vizitës sot parë. Nuk janë pesh një të smjë. Në tri. Se? Në janë bërgjër mëre. Që tri vite këmë me të ratë. Me karot o të dojë. Tarë nuk kam kërkum. Jemi këmë komunë rasociali ma një që njerë. Mine, i kam njone 20 vjeq, njone në kam 17 vjeq, nuk më lonë me punu, se mërish e rasocial. Rrimen, vim, ma nalin, mos besosh këti fotot, gjdo dy dit gjakë që shpejbojës, ojna nuk nëse s'kam rrim, ojna shumë, me 100 euro, pakat ushimore, që keni ndarë pak mish, pe jush ju falim dëroj, pe zytër i kërëtarit, baliut, me të halët e veta, ka një mu pak të hodha sa përborna, e ke që kam, me një që njërë nuk muemi dojtë bëllë, që gjustesi mille kam, një kulisë e patë kulisë, nuk umë shërbejnë dy druja, edhe djali mori notën, unë qesim për kraj jashtë, në banjën se nuk sun levizi. Emri ju? Se datë me metë Hamiti. Sa më parë? Jem 5 antarë me nonën, kam e të keqë zëtëri, nuk kam, ju nuk i një fajë, po është neta për bajke, po qojke, më pështeti punë, Allah ju një moqë, sa që të një qitë kom qëtu, ju shpërbjeft. Nuk kam mundësi, së dhe me mërru t'i ku një shpje, kam veni nalt, i kam keqë, që nuk o asë keqë hytë. Nuk kam kërku ban njësë, kam kërku ban në shpje nalt, po me shku me këshur ju, edhe të toni qësë, unë të edhvi poshtë, unë desë. Për dit, e kini foto të Radio Dugajinit, që i ka i kam që, ka nërë pështë gjallë qdo të rritit, s'kam ku shkoj, jam pështet. Sëd po hinë në shtëpi të ri, na para se me jadon qelësin për fatkeq edhe në ngushlun, bashkëshorti që ju e patë në videon e vizitës unë parë, kanë rrujit, zoti e më shiroft, ngushlin edhe njëherë. Amin, me gjithat, kur ja kemi dhënë lajmin që kemi armi ja unisë shtëpinë e re është gëzu. Shumë, s'ke, për me gëzu, s'pa t'i mërë. Pa këtë në murë vesh që shpia për bëhën, edhe ka pa të ju bëhën. Faleminderit shumë për jupe. A fërdi që shpëni njësën? Mirë shumë, shumë mirë. Mirë shumë, mi falenderoj të gjithë. Ty s'por i herë, zote kryetarë. Me krejta ta dhe naturët. Kretar, dekën së më nalë kërë kushtë pak të në aji lajmin e ka marrë veshë që më rogë. Po, në dhe në për bashkë të rogë, po në në keqë, po ka me ndosë të rëku si më në ndosë ta, kështë që të fatë një edhe një shëtare dhe në përse të në shmi në të në shumë që qatë, se vëzit në kërë. A fërdita me vidjen edhe me vjerën e vetë, hinë në shtëpi të rejë, dhe mirë zotë dhe mësumë të vazhdojë.